i ftuari i ditës. Të nderuar dëgjues, kemi kaluar në rubrikën e fundit të emisionit të mëngjesit tek i ftuari i ditës. Me mua, si çdo javë, e ftuara e përjashtme është koordinatorja e zyrës së rinisë Ana Baba. Ana, përshëndetje dhe mirëseerdhe këtë javë me ne në studio. Përshëndetje, mirë se ju gjeta Nikol. Me anën e mëmunduar që të sjellim disa tema nga jeta e përditshme, probleme sociale, vese të këqija, por të përkthyera sipas kënve shtrimit ortodoks. Dhe sot do të flasim për një nga temat e cila na mundon të gjithëve ne, për xhelozinë. Kemë zgjedhur një temë, largo xhelozinë vish Krishtin. Si duhet ta kuptojmë ne dhe dëgjuesit tan këtë shprehje, Ana? Në fakt është një nga sëmundjet më të mëdha që na tret dhe na gatsmon të gjithëve. Edhe unë, meqense pas Krishtlindjeve dhe ditët e vitit të ri, isha zhytur pak në reflektime, besoj se edhe secili nga dëgjuesit, me dashje pa dashje, në kap kjo periudhë dhe shumë e mirë, momentet e reflektimit, edhe duke studiuar, lexova një predikim shumë të bukur në lidhje me xhelozinë, sëmundjen e xhelozisë, edhe si ta largojmë xhelozinë që të shpëtojmë veten tonë. Edhe sot në këtë rubrikë të mëngjesit do të kisha dëshirë ta ndaj edhe me dëgjuesit e radios Ngjallja. Edhe është pikërisht ajo që unë mësova, u gëzova vetë që mësova edhe diçka të re, edhe mënyrën si ta përballoj dhe si ta heqim xhelozinë. Edhe do të kisha dëshirë ta ndaj me dëgjuesit e radios Ngjallja dhe shpresoj dhe lutem që edhe ata të gjejnë të dobishme po aq sa kam gjetur edhe unë. At Antoni Konjaris, në një nga librat e tij të predikimeve, flet pikërisht për xhelozinë, si ta zhveshim xhelozinë, nëse mund ta thoshim në kuptimin më të fortë të fjalës largo xhelozinë, dhe të veshim Krishtin. Domethënë si ta zhveshim kancerin e trupit ton, kancerin e mendjes, kancerin e shpirtit. Edhe ai e fillon predikimin me një legjendë dhe tregohet që në shkretirën e Libanit, atje djalli takoi disa nga demonët, të cilët po tundonin një atë të shenjtë. Demonët u përpoqën ta përfshinë asketin e shenjtë në mëkate trupore, por po kuptonin që pas shumë përpjekjesh nuk po ja dilin dot. Imagjinoni fytyra e atit të shenjtë, nga ushtrimet e shumta shpirtërore, nga studimi i shkrimit të shenjtë, nga lutja ndriçonte, rezatonte paqe, po ata ende po ndiheshin shumë të dobët, sepse thoshin si është e mundur që të gjitha përpjekjet tona për të rrëzuar asketin e shenjtë po dështojnë. Shkuan së fundi, pasi i provuan të gjitha manovrat e tyre që ai të largohej nga shkretëtira, të linte jetën shpirtërore, të shkonte në qytet të dëfrente, ata shkuan dhe takuan djallin, si thua drejtuesin e tyre, dhe i thanë që ne kemi dështuar me gjithë përpjekjen tonë. Edhe djalli, drejtuesi i tyre, si thua, thot: "Ju i keni manovrat shumë të thjeshta. I keni të papërpunuara. Më lejoni mua vetëm një moment dhe do të shikoni se si do t'ja dalun ta rëzoj dhe ta largoj nga jeta shpirtërore dhe nga kjo frymë paqes dhe gëzimit këtë jeron të shenjtë." Edhe shkon, afrohet tek asketi i shenjtë dhe i thot: "A ke dëgjuar lajmin e mirë? Vëllahit sapo u caktua episkopi Aleksandrisë." Edhe legjenda tregon që menjëherë një vorbull e keqe xhelozie përshkoi fytyrën e qetë asketit të shenjtë. Edhe djalli u kthye nga demonët, si themi nga nxënësit e vet, dhe i thot: "E kuptuat? Ky është lloji i tundimit që arrin sukses." Po të shikojmë me kujdes që në fillimet e njerëzimit duket sikur djalli këtë luftë ka bërë me njeriu. Këtë farë ligësie ka shpërndar, domethënë duke na tunduar ne me xhelozi dhe me smirë. Kur Kaini dhe Abeli afron dhuratat e tyre para Perëndisë, Perëndia pranoi dhuratën e Abelit dhe nuk pranoi atë të Kainit. Atëherë çfarë bëri Kaini? I mbushu me xhelozi. Vrau të vëllan. Imagjinoni, ne themi sot është prishu bota, po vret vllai vllan. Jo, që në fillimet e njerëzimit ne shikojmë pasojat e xhelozisë dhe smirës. Pra, vrasja e parë në botë erdhi nga xhelozia. Eci me historinë e njerëzimit, kalojmë te Jakobi që bëri një veshje të bukur për Jozefin, djalin e tij të dashur. Dhe vëllezërit e tij, duke parë që ati e donte tepër më shumë nga të tjerët, filluan ta urrejnë, edhe mendonin disa herë se si ta vristin, derisa e hodhën në një puzë dhe e shitën në skllavëri. Pas fitores së Davidit me filistinët, gratë kërcenin dhe këndonin duke thënë: "Sauli vrau mishin e tij dhe Davidi 10 mishin." Domethënë edhe midis Saulit edhe Davidit u fut një xhelozi e keqe, sa miqësia atyre u shkatrua aq shumë sa Sauli u përpoq disa herë ta vras Davidin vetëm nga xhelozia. Atëherë vinë tek historitë e dhjatës së re. Historia shumë e njohur e djalit plankprishës, tregohet që kur u kthye djali i madh
nga ara, dëgjoi zhurm dhe tha çfarë po bëhet në shtëpinë tonë dhe i thanë që po bëhet një festë e madhe sepse vllai yt i vogël është kthyer dhe babai yt shumë i gëzuar nga kthimi i vllait të vogël po organizon një festë. Edhe ai u përgjigje i tha tatit: "Ja tek po të shërbej kaq vjet, edhe kur nuk e shpërfilla urdhrin tënd, edhe kur nuk më dhe një kec që të dëfrej edhe unë me miqtë e mi. Por kur biri yt erdhi, ai që hengri pasurin bashkë me të përdalat, ti there viçin e ushqye." Edhe ai xhelos, i mbushur nga xhelozia, ndoshta dhe i errësuar, nuk pranoi t'i afrohej festës. Madje po të shikoj me kujdes të gjitha paragrafet që flasin për jetën e Krishtit, mësojmë se atje smira e kryqëzoi Zotin ton, sepse thuhet pikërisht në Ungjillin sipas Markut. Edhe Pilati ju përgjigj atyre, duke thënë: "Doni t'ju liroj juve mbretin e judenjve?" Sepse e dinte që krye priftrin e kishin tërzuar për smirë. Pra ishte smirë ajo që kryqëzoi dhe Zotin ton Jesu Krisht. Në fakt ana është një shprehje që e krahason xhelozinë me si mëkat i madh i frymës apo jo. Ndoshta edhe si mëkatin më të madh të frymës. Edhe po të lexojmë me kujdes shkrimin e shenjtë, do të shikojmë që tek letra e apostullit Pavlit drejtuar Romakëve, ai e vendos xhelozinë në të njëjtën kategori me mëkatin e dehjes, të shturjes dhe të mospërmbajtjes. Ja çfarë thot pikërisht në kapitullin 13, vargje 13 dhe 14 të letrës drejtuar Romakëve. Le të ecim hishëm si ditën, jo në argëtime e dehje, jo në shtretër kurvërie e shturje, jo në grindje e smirë, por vishni Zotin Jesu Krisht dhe mos bëni kujdes për mishin që t'i plotësoni dëshirimet. Mëkatet e para që përmenden janë mëkatet e mishit, e fundit, xhelozia është mëkati i frymës. Djali vogël, në paravolin e djali plankprishës, më katoj në mish, në dehje, në argëtime dhe në turpe. Djali madh më katoj në frym, në xhelozi. Në fund, ai që më katoj në mish, hyri në shtëpinë e tatit. Por ai që më katoj në frym, në xhelozi, qëndroj jashtë. Xhelozia mund të mbyll dyert e mbretërisë së Perëndis, aq fort sa mund të mbyll edhe dehja edhe shturja. Disa prej nesh mund të kenë parë trungja anijesh të kapura pas shkëmbinjve dhe të mbetur atje, duke mos arritur kur në destinacionin e tyre. Sa prej nesh kanë ngjecur të shkembi xhelozis dhe rrjedha jetës po i lë pas? Edhe këto janë pyetje shumë të fuqishme që secili nga ne të reflektojë në jetën e vetë. Sepse ne, prandaj edhe që në ditët e para tani, me njëherë sa kaluan dhe festën e ujit të bekuar, i lutemi Zotit që të na ndriçojë, na ndriçojë errësirën shpirtërore, të na hapi sytë e shpirtit për të kuptuar cilat janë sëmundjet tona shpirtërore dhe që të jetojmë një vit sipas Zotit. Jo thjesht në retorik, por një vit vërtet me dritën e Krishtit, sepse ndoshta edhe nuk e kuptojmë sa herë jemi të sëmurë nga sëmundje të tilla, ose nuk mund t'i konsiderojmë si sëmundje. Por sot shkrimi shenjt pikërisht apostulli Pavli po na mëson që çfarë sëmundje keqe dhe vdekje prurëse dhe vrasëse është xhelozia. Ja çfarë thot pikërisht apostulli Pavli në letrën e parë drejtuar Korintasve, kapitulli 3 vargu 3. Sepse jeni ende mishor, sepse derisa ka ndryu smirë dhe grindje e përçarje, a nuk jeni mishor dhe esni sipas njerëzit? Dhe vazhdon tek letra drejtuar Galatasve, kapitulli 5, vargu 26. Le të mos kërkojmë lavdi të kot, duke ngarë njëri tjetrin dhe duke pasur smirë njëri tjetrin. Te letra e Titit, në kapitullin 3, vargu 3-5, lexojmë: Sepse edhe ne ishim dikur të marrë, të pabindur, të gënyrë, duke u shërbyer dëshirimeve e kënaqësive të ndryshme, duke shkuar jetën në ligësi e në smirë, të urryer e duke urryer njëri tjetrin. Por kur u shfaq për njerëzit mirësia dhe dashuria e shpëtimtarit ton Perëndi, jo prej veprash drejtësie që kryem ne, por sipas përdëllimit të tij, na shpëtoi me anë të larjes së rilindjes, me anë të ripërtëritjes së frymës së shenjtë. Dhe te letra e parë Pietrit, marrim këshillën që të hedhim te çdo ligësi, çdo mashtrim, edhe hipokrizira, edhe smirën, edhe çdo përfolje. Ana, studiusit shprehen se xhelozia shtrembron dhe nxjerr çdo gjë jashtë fokusit. Si përkthehet xhelozia në jetën bashkëshortore midis një çifti? Në fakt, në çdo lloj aspekti të marrëdhënor, do thosha unë, xhelozia shtrembron
edhe sepse e shikon shumë ndryshe situatën, nuk e shikon me sytë e së vërtetës, po nga që xhelozia na erëson, neve imagjinojmë, ndoshta edhe dyshimi na bën ta shikojmë situatën shumë ndryshe, sepse thot xhelozia duke na erësuar, na nxjerr jashtë përqendrimit, jashtë asaj që ne duhet të përqendrohemi në të vërtetë. Për shembull, bashorti ose bashortja xheloze e mjeron jetën e saj dhe të të tjerëve, duke menduar se ai lexon gjërat të cilat nuk janë të vërteta në lidhje me ato që njerëzit bëjnë rreth saj. Dhe rezultati i gjithë asaj që sjell xhelozia është vetëm përhapja e mjerimit. Është aq e keqe, njësoj, do thoshim, dikush që e ka provuar shumë xhelozin, është aq e keqe sa dhe përhapja e kancerit. Edhe vetë një person që ka vujtë nga xhelozia thotë, unë po përpiqem të shërohem nga kanceri mendor, sepse unë kam vujtur nga xhelozia, me të cilin mjerova dhe shkatrova veten dhe jetën e personave rreth meje. Qëndrimi i personit ziliqar ndaj të tjerëve është, unë nuk dua që ti të kesh ato që ke. Nëse unë nuk i kam ato, ti pse duhet i kesh? Imagjinoni sa shumë na shpërqendron xhelozia, sa nuk jemi të gëzuar me ato që ka tjetri, edhe pse ne nuk duam t'i kemi ato. Edhe është shumë e nevojshme të bëjmë lutje të mëdha që Zoti na shpëtojë nga kjo sëmundje kaq e keqe. Edhe ndoshta duke qenë të shpërqendruar dhe duke pasur jo në fokus dashurinë, do shikojmë që bëjmë shumë gjëra në jetën e përditshme të nxitur nga xhelozia. Edhe sa kritika mund të themi personave rreth nesh dhe këto të nditura nga smira. Edhe sa shumë reklama bëhen rreth nesh duke thënë bleni këtë, miqtë tu do të kenë xhelozi etj etj. Pra, na ruaj Zoti nga një sëmundje kaq e tillë sa të na shkatroj edhe drejtimin edhe përqendrimin e jetës sonë. Ndoshta edhe për dëgjuesit e Radios Ngjallja kjo histori do të jetë e njohur, edhe pak në formë më të ndryshuar, por do ta sillim sërish që ta kemi parasysh në jetën tonë. Dhe kur mos u bëfshim të tillë. Edhe thuhet që ishte një person që ishte shumë ziliqar, edhe ai kishte zili personin tjetër për sukseset, arritjet, shtëpinë, familjen, gruan dhe çdo gjë tjetër që shikonte që personi tjetër kishte. Edhe një ditë, në pshërtimat e xhelozisë vetot, as sikur të isha i suksesshëm dhe i pasur, atëherë unë do të isha i lumtur. Dhe papritur tregohet që ju shfaq një engjëll dhe i tha: "Un jam këtu për të të plotësuar çdo dëshirë, por kam një kusht." Po, i thot me nxitim ziliqarit, cili është kushti? Edhe engjulli përgjigj, thjesht, është i thjesht fare. Sa herë që ti do të marrësh diçka, i afërmi yt përballë rrugës, do të marrë dy fishin. Nëse ti do të marrësh 1 milion, atëherë të afërmit tënd, të cilin ti e xhelozon, do t'i jepet 2 milion. Njëre përshkoi fytyrën e personit ziliqar. Menjëherë ai u mbush plot smir për 2 milionat e personit që ai xhelozonte, të cilat ende nuk i kishte marrë. Pas disa mendimeve të thella, i dëshpëruar i kthehet engjëllit dhe i thot: "Unë nuk e pranoj ofertën tënde. Nuk ka vlerë. Pse ai të marr dy fishin e asaj që unë mund të kisha?" Edhe kjo gjë nuk më leverdis, kështu që unë do ta shkatroj marrveshjen me ty. Engjëlli plot dëshpërim e la atë në ligësinë e tij dhe legjenda nuk ka përfunduar ende, sepse ne të gjithë, të errësuar nga xhelozia, përpiqemi të shkatrojmë ato gjëra që i përkasin të tjerëve. Tregohet edhe një histori tjetër, i cili një person u bë shumë xheloz dhe vrau veten e tij nga smira. Do të thënë, kemi parë që smira ka vrarë të tjerët, po do të kuptojmë që kanceri bëhet aq i keq sa shkatron veten tënde. Qytetarët e tij ngritën një statuj për një nga personat e komunitetit të tyre, i cili ishte kampion në lojrat publike. Por ky person, i cili ishte rival i atletit të nderuar, ishte kaq shumë ziliqar saqë u betua që do ta shkatronte statujën. Imagjinoni ta kishim përpara skenën. Çdo natë ai shkonte në prerësirë edhe përpiqej të shkatronte themelin e statujës. Dhe tha, kjo është mënyra e më mirë që unë ta rrëzoj statujën. Por çfarë ndodhi në fund? Statuja ra, edhe meqense ai ishte duke shkatruar themelin, statuja ra mbi trupin e tij, i cili ngeli viktimë nga statuja të cilën ai rrëzoi vet. Domethënë xhelozia i shkatroi jetën e vet. Cilat janë mënyrat ana se si mund ta mposhtim smirën dhe xhelozinë? Lavdi Zotit që në kishë gjejmë përgjigjet për të gjitha shqetësimet, problemet edhe sëmundjet të tilla si xhelozia. Edhe kjo është edhe arsye që ne vrapojmë drejt kishës, marrim mësimet, marrim pjesë në grupe të ndryshme ku në ndër të cilat ndahet mesazhi i kishës, mesazhet e shkrimit të shenjtë. Edhe pikërisht këtë kurs shërimi
Na jep kisha edhe ja çfarë thotë Shën Pavli se si ta mposhtim smirën, si ta shërojmë këtë sëmundje kaq të rrezikshme për njeriu. Shën Pavli te letra e Romakëve na thotë vishni Krishtin që të hiqet xhelozia. Edhe si mund ta veshim ne Krishtin? Është aq e lehtë apo është e vështirë? Ai thotë vishni Krishtin çdo ditë nëpërmjet lutjes dhe leximit të fjalës së tij. Do me thënë, në qofë se ne do të lutemi çdo ditë, mendja jonë, zemra jonë, shpirti jonë, do të mbushet me fjalë hyjnore, me mesajet e jetës së përjetshme, me mesajet që unë do të jetoj në plotësi jetën time, jo të krahasohem me të tjerët. Edhe fjalët e shkrimit shenjë do të jenë dritë në rrugën time. Vishni mendjen e Krishtit, thot Shën Pavli, që të mendoni atë që mendon ai, të shihni atë që sheh Krishti dhe të dëshironi atë që dëshiron Krishti. Nëse ne veshim mendje Krishti, ne do duam çdo krijesë ashtu si do Krishti. Do të gëzohemi me çdo person rreth nesh, ashtu si gëzohet edhe vetë Zoti. Edhe do të kemi dëshirë t'i afrojmë të gjithë te Krishti, ashtu siç është vullneti i tij për çdo krijesë njerëzore. Çdo ditë le të veshim dëmshurinë e tij, mirësinë e tij, prulësinë, butësinë, durimin, faljen dhe mbi të gjitha dashurinë e tij, e cila i lidh të gjitha bashkë në harmoni të përsosur. Të veshim pra si të shenjtë, të zgjedhur e të dashur të Perëndisë për dëllim të dhëmshur, mirësi, prulësi, butësi, zemërgjërsi, duke duruar njëri tjetrin dhe duke ndjerë njëri tjetrin, në pas në një ankesë kundër në njerit, ashtu si edhe Krishti ju ndjehu ju, kështu bëni edhe ju, dhe përmbi të gjithë këto, vishni dashurin, e cila është bashklidhja e përsosmërisë, thekson Apostull Pavli në letrën drejtuar Kolosianëve. Vishni Isu Krishtin duke e marrë atë në kungimin e shenjtë, ai do të largojë nga jeta juaj çdo mendim smire e xhelozie. Ai do të na mbush me dashuri, dashuri të durueshme dhe të mirë, dashuri e cila nuk ka smirë, dashuri që nuk krekoset, dashuri që nuk mburret, sikundër theksohet edhe te letra e parë drejtuar Korintianëve. Por Apostulli Pavli vazhdon edhe pjesën tjetër duke thënë: mos bëni kujdes për mishin që t'i plotësoni dëshirimet. Edhe kjo, pikërisht ky varg, ngelet mënyra dytë për të kapërcyer smirën dhe xhelozinë që na afrohet si sëmundje shkatruese për veten tonë dhe për personat që janë rreth nesh. Edhe mos bëni kujdes për mishin që t'i plotësoni dëshirimet. Vritni armiq shpirtëror me kreshm, shkatërojni me neglizhencë, mos tregoni asnjë interesim për ta, mos i ushqeni që të vdesin. Do me thënë që xhelozia, mos të shkatërojë dhe të tjerët rreth nesh, nuk duhet të ushqehet. Ashtu, si zjarri që nuk ka dru shuhet, kështu do të vritet edhe xhelozia, të cilës ne nuk ja ushqejmë dëshirimet. Nëse do heqim naftën, flaka do të fiket. Ne duhet t'i arrëfejmë Zotit smirën dhe xhelozinë tonë. Duhet të lutemi që të pagëzohemi me dashurinë e Krishtit. Duhet të shohim personin që kemi smirë në praninë e Zotit tonë dhe ai do të na bëhet i dashur. Smira na asfikson edhe kur jemi në momentin e lutjes. Në lutjen e vërtet nuk ka vend për xhelozi dhe smirë, sepse ne jemi duke përgatitur veten për të bërë si Krishti dhe për të kuptuar botën ashtu si e kupton Krishti. Besoj se edhe ndjenja e falënderimit është një ilaç kundër xhelozisë. Në fakt po të secili nga ne kur shikon vetë jetën e tij dhe mendon dhe liston ato bekimet që i ka dhënë Zoti, nuk ka më vend për hapësira të tjera për xhelozi. Edhe kisha na mëson që të jemi mirënjohës. Kjo është arsye pse ne shkojmë edhe çdo të diel në kish për të falënderuar Zotin për bekimet e panumërta, dhe shumica nga ne i dim ose si dim të gjitha. Edhe në qoftë se do të brenda nesh do të kultivojmë një frymë mirënjohëse, do të shikojmë sa shumë gëzim do të gjejmë brenda vetes dhe sa shumë paqe. Edhe normal kështu do ta vrasim xhelozinë. Edhe kisha na mëson që t'i shkatrojmë armiqt duke jetuar në atmosferë lutje dhe falënderimi. Dhe kur personi është mirënjohës falënderues, ai përqendrohet në atë që ka, më shumë se sa në atë që nuk e ka. Dhe kur një person është mirënjohës, ai shikon te Zoti. Do të thënë merr gjithçka si udhëzim nga Zoti, nuk shikon përreth çfarë ka tjetri, si e zotëron tjetri dhe çfarë bën. Do me thënë, si që na këshilon dhe kisha, ne duhet i mbajmë sytë të Zoti. Do me thënë, drejtimin që unë dua për jetën time, për ecurinë e jetësime, për atë që unë duhet të bëj, për të cilën Zoti më ka thirrur të plotësoj në këtë jetë, sepse secili ynë ka një qëllim për të përmbushur. Dhe në qoftë se ne harxojmë kohën
shkatrojmë veten duke shikuar vërdall, imagjinoni shkatrimi është i yni, edhe është i dhe i personave të cilët ne do të xhelozojmë. Dhe kur një person është mirënjohës, ai numëron bekimet e tij, jo dështimet. Kur një person është mirënjohës, ai pranon hirin e Perëndis në jetën e tij, jo lakmin, kopratësinë dhe smirën. Kanceri i xhelozisë nuk mund të mbijetojë në atmosferën e lutjes, falënderimit dhe dashurisë, sepse aty është Krishti i pranishëm. Le të ecim hishëm si ditën, jo në argëtime e dehje, jo në smirë, po vishni Zotin Jesu Krisht dhe mos bëni kujdes për mishin që t'i plotësoni dëshirimet, na këshillon apostull Pavli. Dhe lutemi që Zotit na fal, na largoj, na zhvesh smirën dhe të na shëroj nga zemra xheloze, sepse do të ndjejm një jetë të mjeruar në vend që të jetojmë një jetë plot gëzim dhe një jetë ku zemra jon të jetë froni i paqes, froni i gëzimit dhe froni i dritës për secilin person që Zoti sjell rreth nesh. Dhe unë do të doja ta mbyllnim këtë pjesë të programit ton me një lexim që do të ngjelet si reflektimi i ditës për dëgjuesit tan, pikërisht nga letra e Jakobit, kapitulli 3, vargjet 13 deri në 16. Dituria që zbret nga lart. Kush është ndër ju i urtë dhe i ditur? Le të tregoj me sjellje të bukur veprat e tij me zemër butësi të urtësisë. Por në qoftë se në zemrat tuaj keni smirë, të hidhur dhe grindje, mos u mbani me të madh dhe mos gënjeni kundër të vërtetës. Kjo nuk është dituri që zbret nga lart, por është toksore, shtazore, djallëzore. Në fakt vargjet e shkëputura pikërisht enkas dhe për temën e misionit ton për xhelozinë apo jona. Po, pikërisht, edhe lutem që Zotit na hapin të gjithëve zemër falënderuese, që të shikojmë bekimet që vijnë nga lart, edhe të shikojmë si ti shpërndajmë këto bekime me personat dhe me çdo gjë që ai sjell rreth nesh, jo kancerin e xhelozisë, por gëzimin, paqen edhe bukurinë e dashurisë. Ana, të falenderoj që ishe edhe këtë javë me ne në studio dhe për çdo mesazh mjaft të vëra për ne dhe dëgjuesit tan. Faleminderit. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund të emisionit dhe për sot faleminderit që qëndruat me ne në këto minuta që ndronë me programin tonë vim bashkë me dëgjofshim. Ndoqët të ftuarin e ditës.